Përshëndetje gjithve, unë jam Anita Baki dhe mësoj në shkollën e mesme 8 shtatori drejtimi juridik. Sa i përket temës se çfarë do doja të shija ndryshe në shkollën që mësoj, tashmë vetë se kam filluar duke i parë ndryshimet. Duhet cilësuar se më parë aktivitetet në shkollën time ishin të ralla, ndërsa tani janë të shumta, duke filluar që nga botimi i revistës, kalendarëve të ndryshëm, pjesëmarrjen e nxënësve në aktivitetet shkollore, si shtetërore ashtu edhe jashtë shtetit. Një mangësi që do doja të ndryshoja ishte se ne jemi një shkollë praktike dhe praktikën nuk e kishim të mundshme, pasi kishim hapësirat e vogla shkollore, por përsëri me ndihmën e drejtoreshës dhe punën e palodhshme të profesorëve ne përsëri ja dorëm në ato hapësira ta bënim praktikën dhe ta bëjmë përsëri praktikën. Gjëja që do doja të ndryshoja ishte kjo, që realizimi i projektit e të hapësirës shkollore që të smadhohet dhe praktika të bëhet ashtu siç duhet në gjeneratat e ardhshme.